Unë përfoli me disa mësustëm, a konë regla në përshkolla, apo qëka i keni, direktora konë një shkollës? A konë regla, kështu e vete diçka dhe shë, a konë regla që shtu mësusja që ish vjen me pantolla, apo me fund shkurt me hinë klasë për anëzonsave? Që shën regla? Thanë regla duhet me pas mantil. Mësusi dhe mësusja duhet me pas një qëfar loj mantili kur ti hinë klasë me inspegon zonsave. Ashtu është regla. S'duhet me kon e parfimosët, s'duhet me kon me gishtat me lak, s'duhet me pastoj të mdojmë susja, s'duhet me kon me fustan të shkurt, s'duhet, tha këto regullat që në pedagogjisë. E thash, pëse si praktikojni? A, behosh, kush mi praktikojnë? Subhanallah. Shqyrin islame, në mesin e muslimanve, mos me mujtë këto regullat që i kanë mos mi praktiku, për çka? Këto janë ketë janë që indikojnë në evladët tonë, në fëmin tonë.